Travis Kessel ka filluar përsëri të bëj plane, një udhtim për 30 vjetorin e lindjes, bileta për një koncert të planifikuar që ai shpreson që këtë herë mos anullohet. Megjithatë, entuziazmi se jeta normale por i kthehet në një farmase zbehet nga shqetësimet se sa shpejt mund të zhduket përsëri. Unë mendoj se heronj janë ata që japin diçka nga vetja për të mirën e përgjithshme, dhe unë kam parë shumë njerëz që janë heronj. Kam parë njerëz që kanë humbur dikë, qoftë të dashurit e tyre, miqt apo një pjesë të brendshme të tyre, që mendoj se shumë nga ne kanë humbur. Vala e telefonatave urgjente për ndihmë mjekësore ka rënë që kur arriti kulmin në fund të marsit 2020, kur ishte më shumë se 6000 në ditë, krahasuar me 4000 ose më pak normalisht. Ditët e tij ishin të mbushura me një numër të madh pacientësh të sëmurë rënd dhe të vdekur. It's been a incredibly long. Ishte një vit tepër i gjatë, i paqëndrueshëm, shkënjyes, me shumë tepër ulje dhe frikë se sa ngritje. Ati ende i dridhet zëri kur kujton rastin që i kishte thënë një burri se e shoqja kishte vdekur. Start crying and saying I lost my best friend. A i filloj të qante dhe të thoshte, humba mikën time më të mirë. Ishte një nga ato raste kur u detyrova të telefonoja gruan dhe të përpiqesha të mblidhja veten. Tani kam më pak stres, megjithse shqetësimi mbetet. Zoti Kessel vazhdon të pyes veten se si virusi u përhap kaq papritur dhe ishte aq i ashpër në New York, ku numri i përditshëm i vdekjeve shkoi nga 0 në më shumë se 800 në pak më shumë se 3 javë. Feel like you gave your all. Të duket se ke dhënë gjithçka e megjithatë 500.000 amerikan humbën jetën. Numri i vdekjeve nga koronavirusi në New York është mbi 30.000. Zoti Kessel punon në departamentin e zjarfikësve të qytetit të New Yorkut dhe shërben si vullnetar gjatë ditëve të tij të pushimit. Kjo krizë rikonfirmoi se pse zgjodha këtë karrierë dhe pse shërbej edhe si vullnetar për të ndihmuar njerëzit. Por nga ana tjetër, kur shteh kaq shumë vdekje për një kohë të gjatë, të vritet gëzimi dhe të zbehet lumturia. Pas një pune pa ndërprerje për një vit, zoti Kessel mezi pret disa ditë çlodhje. Ai dhe gruaja e tij Megan, një infermiere, do të festojnë ditëlindjen e tij në Disney World, ku ata u fejuan.